Okej, okay, jemi rikthyer në studio, po flasim për një ndër sportet më spektakolare dhe më me adrenalin në botë, siç është Formula 1, e cila transmetohet ekskluzivisht në Euronews Albania. Tani në këtë pjesë të dytë, për ta bërë pak edhe më interesante temën, i kemi kërkuar drejtorisë së arkivës së shtetit disa foto, dhe na ka dërguar në fakt disa foto mjaft interesante të makinave të para në Shqipëri dhe unë dua t'ju tregoj disa prej tyre. Kjo është makina e parë e Enver Hoxhës në vitin 1944, konkretisht ka hyrë në Tiranë në 28 nëntor, në ditën e çlirimit 44, një Alfa Romeo që i rrëmbye Lik Toptanit. Këtë makinë Lik Toptani ja kishte bler një aktori italian. Ndërsa në këtë foto tjetër mund të shikoni një Mercedes, dhe është Mercedesi i famshëm që i është dhuruar për dasëm mbretit Zog nga Adolf Hitleri. Ishte makina e vetme që mori me vete Ahmet Zogu, por që më vonë e shiti për bamirësi. Vlera e saj sot po pikërisht. Kjo tradita e po, mund të ndërhysh. Kjo tradita që marrin makina për të martuar, po? Makina të tjerëve që janë më luks, paske qënë me kohë. Po dhe s'pas ka ditur fare që atë marrë, do në pas ka lënë gjithë tjera dhe këtë e ka marrë me vete. Nëse mund të shtojnë okay. Një kuriozitet. E dim dhe koleksionistin privat, po nuk po e zbulojmë për arsye etike. Vlera e saj sot është, mund të ma këtheni dhe njerë foto një lutëm, se nuk ledzova vlerën. Vlera e saj sot është rreth 2 milion euro dhe ka një koleksionist privat, që si që thash, për arsye etike nuk po e themi. Okay.